Gjithë ata që kanë luftu e kanë bo për këtë popull, Zoti i shpërbleftë gjitha të mirat. Duartrokitje, bravo. Themi tek tema ku ke ma herët. Ardit, çka, e kishe folë për shembull tradhtinë e burrit, ose dashnurit, ose se i ke pos do tema interesante në për emisione tjera, kisha shku për shembull me dashnurin e ish burrit në deti e sa në. Në ke pos për Dubai, a ku? Po dhe se ta marrë në deti. Tradhtinë nëse kisha falë, po... E kishe shita? Po, momentin që isha shku në pushim me ish partnerin e me femën ti, pa problem, se në qoftë se ti je mirë me të, ti je me të, kur dash, aty u kry, s'ki ma ndjenja. A po kupton, pse, për arsyeja që e nda ti tregon që... Basale, a pajtohesh me këtë Diçka s'u rregull. Basale, unë s'di çka me thonë, për të thonë se tradhtia bohet, pa vetëdije bohet. Ja, pa vetëdije je nër moshën ma i ri, se mu, prej 18 anej, ku gjasë folët. Me si ku dash pazar, veç hajtë këtë. Tradhtia me shumë vetëdije bohet. Po shumë ti dash me gru, tash, për o do, sa do me gru. Pa vetë, ti apet për e ki marrë një mo pak e pikne. Tash për një pikë për shon gruin. Shkojnë me tash një gru tjetër me 100 pika, edhe a po Sa tash, atë gru tjetër ku ta marr. Sikur mulla, ta ke po çi zgjedh. Një që lëm, që lëm pak me një pikë. E le ato, tash për shembull tjetër këtë. Jo, ka çit pikë, e ka bë gabim, ka bë i pikë. E ka bë gabim për shembull burri, e ka bë gabim. Do të më fal burri. Pse më fal? Jo, sa i bën apet gabime. Po, Nuk ja kisha fal, isha ndarë, kishim kalu okej edhe Po e ty ai mos po ta fol, e ty ai për shembull më pazon. Mos të fal mëre. Ah. Unë sa të po kuptoj. Po nëse bëj atë, përderisa jam me dikon me një lidhje, unë nuk bëj tradhti. Rinia po prishin, no, po prishin. Shkon... Je me to, je me to, dahesh, dahesh, po këto. Po, për shembull jashtë, thot, i thot e dashura, dashurit ose i dashuri janë asjeltas, unë s'po du ma u kry edhe vazhdon. Këtu, Lam. Tinca bojnë sene. Po, gabë ti mund të shti. Je me partner, rri me to, dahesh ditën e mirë. Ditën e mirë, bravo. Dush me ba halal, me ba halal. Ja, pajtuar është të cërë me... Po, jo, tash për pajtuar me to. Tash për shembull ti dahesh me gru. Për shembull për një pikë për shembull. Jo, që është për gabim. Shko, shka me një gru që me 10 pika që e si ka bo. A shku? Nëse, shka fotova? Shka, e me një gru, një gru, një gru, Ma e mirë se gruja së kërkosh. S'është, është e vërtet, s'është kërkosh ma e mirë se gruja. Me një gru me gumë shpërthyme, me një shpërthyme. E për shembull, parën. Shka me qëtë me 20 shpërthyme merr. Edhe është rrenë që i thujnë të ashurohesh të martu me ase, veç për na interes shkojnë. Për na interes. Po, jo, unë po foli punës rinia po gutët. Ka bo gabim burri, falja burrit. Tash për shka për merr një burr tjetër të mund. E ka shumë një faj, kalon të shumë bira e burrë edhe i. Po 300.000 kalon, po, po këthujnë. Hajt, edhe pajtuash me to. Po, S'ka lidhje për të kalu me rëndësi që shje prej momentit kur je me ta. Duhesh mja fal gabimin, nga shokin ti. Kalu më si interesant. Falje bre. Falje. Hajde pa herë falje. Falje, falje, ta dhe. Për shëri, fajtor je ti. Shiku se ndërua sonte u bo pazarxhia, vëde. Po. Ha? Për shëri, fajtor je ti. Ardita dhe Curri, pazar, shet Curri edhe Ardita pazarxhi. Ardita. S'ka lidhje, ada ajo është punë. Kur nuk ka kur gja puna, puna është punë. A pazar, a po. me rëndësi me punu, me nderë. Po Curri është njeri, njeri, puna me nderë është ma e rëndësishme se çdo. Është njeri më i ndershëm Gjakovë, burr. S'ka lidhje, s'ka të bëjë.